Këto janë 6 përfitime të workshopit për çifte që do organizoj këtu në Prishtinë. Shkojmë. Tiriu. 1. Mësoheni me ndigju pa mbrojt. 2. Kuptoni ça po mshefet mrapa reagimeve të partnerit tënd. 3. Ulet tensioni emocional mes juve. 4. Krijohet hapësirë për biseda të sinqerta. 5. Ndjeni afërsi pa pas nevojë për dramë. 6. Lidhja juaj merr drejtim edhe jo vetëm shpresë. Siç e kuptoni, ky workshopi për çifte nuk është seminar ose ligjërata motivuese, po është punë reale. Në qoftë se jeni të interesum, ma dërgoni mesazh me titullin workshop ose më shkruani në numrin e telefonit 0033 43 733 394. Ju mirëpres.